Përshëndetje miqtë të pasdites, jemi në transmetim të drejtë për drejtë këtu nga Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Do t'ju uroja të gjitha grave, gëzuar festën e 8 marsit, do t'ju uroja gjithashtu të jenë sa më të forta dhe në fund fare duhet të fitojnë lumturinë e tyre, se në cilën formë dhe cilat janë dëshirat e tyre duhet i zbuloni çdo ditë brenda vetes tuaj. Nëse nuk arrini të shikoni veten tuaj, asnjëherë familia, shoqëria nuk do të jetë në nivelet e saj më të larta. Ky është mesazhi që përcjellun për të gjitha gratë shqiptare. Dhe për ta demonstruar më së miri forcën e një gruaje, e cila ka sjellë revolucion në, po themi në vitet 67 me profesionin e saj, me një profesion burrash dhe jo vetëm kaq, por ka sfiduar jetën e vërtet, një jetë vështirë dhe këtë do ta sill sot në studio është Sonja Mamaqi, mirë se erdhe në studio me mua. Është ish kameramane, do ta quajmë kështu, dhe në fakt të jesh në profesionin e një burri, në profesionin e operatores, nuk është edhe aq e lehtë apo jo. Së pari dua të uroj dhe juve gëzuar festën e 8 marsit. Faleminderit. Dhe qofshi e lumtur, është një urim nga ana ime në të gjithë jetën tënde që do të vijosh. Lumturi të përershme nuk ka, çast e lumturie. Çast e lumturie. Faleminderit për ftesën. Është një profesion i veçantë edhe i rrallë në atë kohë për vendin tonë. Edhe sot nuk ka femra kameramane. Ne quheshim operatore, pasaj drejtore fotografie. Unë e fillova në 67 me një pasion të madh. Megjithëse u luftuam shumë dhe unë mbasi mbarova gjimnazit ngula këmbë që duhet filloja patjetër në kinostudio, nga që kam qenë dhe tip çapkëne kështu. Fillova, po ata të drejtorisë nuk ishin dakord që isha një femër e vetme. Nuk dua të mos zbulosh të gjithë historinë, sepse kemi përgatitur një insert për ju, dhe dua që ta ndiqni insertin, është një profil i juaj, dhe do të rikthehemi sërish për të rrëfyer pastaj të gjithë jetën tënde. Dakord, faleminderit. Sonja Mamaqi ishte vetëm 16 vjeç kur i shprehu dëshirën babait të saj për të punuar si kameramane. Me gjithë paragjykimet e kohës, ajo filloi punë në vitin 1967 në kinostudion Shqipëria e Re dhe pas marrimit të një kursi 2 vjeçar punoi me filmin Pse bie kjo daullet të Piro Milkanit. Megjithse në një realitet të për të vështirë paragjykues, ajo nuk u ndal asnjëherë. Me kamerën në krah, thoi në çdo cep të Shqipërisë të gjatë viteve 70-74, xhiroi rreth 126 kronika dhe dokumentar shqiptar prodhime të kinostudios. Por jo vetëm kaq, sepse Sonja ka xhiruar që nga ndeshjet e futbollit deri te festivali i këngës dhe ka punuar dhe në filmin animuar me 18 filma vizatimor shqiptar. Sonja Mamaqi, kameramania e parë e kinostudios dhe radiotelevizionit shqiptar, ka zënë tashmë një vend të merituar në piedestalin e artit shqiptar. Sonja, emocionohesh kur shikon veten, kur shikojmë ato foto në fakt shumë të bukura, ke qenë re. U preka të shti. Janë kujtimet e jetës. E një jetë dhe një profesioni. Edhe një grua shumë simpatike, duhet thënë. Duke qenë tip, duke punuar me meshkujt, duke qenë si tip çapkëne, nuk i vinim shumë rëndësi pamjeson. Kështu që emocionohesh, është një lloj si dashurie e parë, si fëmia i parë, kur bësh nën për herë të parë. Kështu që edhe puna ime e kamerës, ishte një profesion shumë i bukur, shumë i lodhshëm, me shumë bryllë, me shumë luft nga meshkujt. Edhe me gjitha të, kur njeriu dashuron profesionin, dhe i vë një qëllim vetës që duhet të arrij, e arrin. Mua më vjen keq në për studiot jashtë shtetit ke dhe femra me kamerat e juaja, kurse këtu nuk ka më. Kalojnë vetëm fotografe, dhe fotografe shkojnë vetëm me bas qeveris, bas atyre që kanë mundësi të sponsorizojnë për të mbajtur.
është punë bukur, është profesion i lodhshëm. Biles më kujtohen shumë raste kur nga vet kolegët, se të shkojt Sonja, nga që shërbimet, unë si femër, i kisha të shkurtra, se punoja me kronikën. Filmi artistik ishe shumë, shkoje 3-4 muaj pa. Me shërbime. Kështu që u caktova për kronikën dhe dokumentarët, bashkë me një kolegën time që cila sot nuk kronë, Diana Diamanti, motra Elvira Diamantit, e ka edhe të shoqin e kishte operator, Aleksandr Kasneci, dhe i biri ka trashëguar tjemën do me tënë profesionin të tjatit dhe tjemën, dhe sot ndodhet në Amerikë. Është operator në Amerikë. Kështu që ishte punë bukur e lodhshme. Pra, cila ishte ideja që të coj drejt kameras? Po, pse drejt kameras? Imat ka qenë sekretar i Pari Durrësit. Po? Në vitet 65, erdhi filmi Adem Reka. Dhe unë duke qenë gjimnaziste, në orët që kishim pushim, shkonim të sheshi gjirimit, shikohesh si gjiroj një film. Aty u lidha me atat kino studios dhe i thoshe të lutem, kur të mbaroni që faqen materialet, se mbaroni gjirimet, i nisni këtu në Tiran dhe vinin i binin të klubi portit, i faqnin që i shikoni. Dhe unë shkoja fshe u razi, i shikoja dhe aty u dashurova, thoshe si është mundur nga kjo kuti e zesh, ynë filmi dhe del gjithë kjo, se nuk e kishim ide, më kupton. Dhe del figura, imazhi. Edhe ashtu, u transferuam në Tiranë, kur erdhëm në Tiranë duhet bëja kërkesën për shkollë të lartë, unë ngula këmbë që duhet patjetër operatore. U transferuat si familje? Si familje, gjithmonë si familje. Erdha këtu, qelloj në atë vit që ishte kinostudia për mblidhje lagjen 10, se i kishin ndarë me zona, për shembull lagja e Tiranës Re e përmblidhte kombinati, këtë lajtë gjenë 10 përmblidhte kino studio, kurse të Alidemi ishin të uzine traktorave. Dhe mbaroni shkollën të mesme në qofë se kishe vënde punën në ato institucione që kishin shumë punëtor, merën edhe kur fillova unë erdi një grupë gogja i madhë, femrash, dikush filloj në grim, dikush filloj në montaj, dikush në repart në zërit. Pasaj mbaruan dhe shkollën me korespondence dhe dollën një pjesë ingjinjere, një pjesë mbaruan liceun u bën grimjore. Kështu që unë gula këmë për operatore dhe fillova si ndimës operatore në fillim, më caktuar në patron... Dhe kush ka qenë mësusi ju ti parë? Atë po të thosht që në, mua më caktuar me Amdi Ferratin. Është operatori i dytë në Shqipëri mbas çlirimit, që ka xhiruar autodidakt, ka xhiruar çlirimin e Tiranës të gjitha këto, dhe qefat i madh se ma dha profesionin deri në detaje. Pastaj u bëm që filluan kërkesat që do bëheshin shumë filma, kronika, dokumentar. I kuptove që në fillim të gjitha ato detajet e kamerës, sepse kamera ka shumë detaje teknike, faktikisht, që ndoshta për femrat nuk janë aq të thjeshta. Jo, ato i ashtu, po pastaj bëm një kurs, dy vjeçar, që ishin dy të ushtris, tre në të kinostudios. Njëri nga ta, pasaj më basi mbaroj kursin, erdi këtu një shefki plumbi, erdi këtu se u apë televizori dhe mori një pjesë të punonjësve të kino studios këtu. A ishte punë me pasion, po ishte dhe punë jo në lodhje fizike. Kishe sa teres, kishe makina që të shpinte deri në vend në gjerimin. Po, peshën e kamera, si e mbajë, se kamera në ato kohë ka qënë njërë zakonisht erë. 4-700. 4-700 kilogram. Dhe unë në shpi kisha një... Ndërko që është edhe stativi kameras, që është gjithmonë me vete. Po, stativin dhe mbante shoferi ose kush ishte nga këta tjerë. Operatorizërë dhe është ta.
Jo, operatori zërit kishte... Po, aparatin e vetë. Aparatin e vetë. Që dhe ishte shumë... Dimoni shoferët, elektricistat që vinin, kur ashtu... Ndërsa kamerën e mbaje vetë? Po, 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 kamerën e mbaje vetë, e mbaje vetë. Edhe kur punoja me këta, pëse ju se lam përgjysëm të kursi 2 vjeçar, aty dolëm shumë mirë, aty në dhamë sim Viktor Gjika, Dimitra Anagnosti, Piro Milkani, Gzimere Bara, do më thënë gjithë kuadrat që kishin ardhur nga jashtë. Cila është ajo intervist që të kam betur në mëndje, në i personajë rëndësishëm, aktor, ose ndo një nga një fush tjetër që ndoshta ka patur një emër të rëndësishëm në atë kohë? Jo, nuk ishe të emrat, se sa ishe problemi të kë... Për shumull, Adil Çarçani, ishe zëvëndës kryeministri atyre, kishte qimin e faqet shumë të herët. Dhe vuaja shumë për t'i dhënë ndriçimin se stononte dhe dukej se kur ishte parojtur. Dhe njërë të trisnin vrejtje pasaj pse. Po tjerët nuk e dinin se dilte më herët. Që që duhet shkoja më për parat, vendosja dritat për atë. Isha Gjilleshi që kishe një defekt në sy dhe duhet të mbaje mën nga cili kraje ka syrin e vënë që mos dukej. Gjera tila kishe plot, përse kishe probleme që vinin delegacionet në lajmëronin në momentet e fundit, do nise shim urgent me ato makinat, të rinim në kohë, se s'mun të këtheni më njërës të byros, ti thoshim ktheu ti se unë do të gjiroj ty. Që që ka qenë një punë shumë, shumë me stres edhe me... Forcë fizike. Me ritëm, po edhe forcë fizike. Unë në shpi kisha një këshu pesh nga to 5 kiloshet që peshonin më përpara fshatarët, edhe merja gurim mjes për mjes bëja fizkulturë që të forcoja muskujt e duarve. Se ka dhe një gjë, gjatë kohës gjirimit nuk duhet të marrë shfrym kur e ke kamerë në dorë, se jep kalu hati të figurës pas ta. Që që kishe plot gjëra, duhet shikoj edhe kur i shikoj e vranët, duhet shikoj e të merje me mënd ku në qarë pozicion një është djeli të ashti, që unë të mos i dilja kunder se më prishe i filmi. Pozicionohëshe në kundra dritë. Jo kundra dritë, për duke punuar me udhekjen, me gjitha këto, ishe dhe përgjësi. Se varet si ta merënim, po dilte kejtë, nuk i thosh që ma hajde të nëzirun prapë në film. Dhe përsa vite e ke vazhduar këtë profesion? Vazhdova 7 vjetë, në 74 në pasaj i matë u dënua, mua më shpunë në TPLN. Besoj që kjo është dhe ajo pika më e rëndë e jetës tuaj, apo jo, një nga ngjarjet e rënda në të cilët ju internuat. Dhe cila ishte arsyeja? Po, babaj u fut në këto grupet e ideologjisë, në 74 në që u dojgje në Fadil Paçrami, Toti Lubonja, Imat, Bekir Balluk, ushtria, filloj me artin, me kulturën, pasaj të tjerat me radhë, dhe risa aty ndojnë të 16 vjetë, por... Ku ju internua, në cilin vëndë? Mua më shpun në TPLN. Në TPLN në qytet apo ndojmë fshat? Qytet, qytet, jo. Atere në ato vite s'kishe më fshat. Filimet që Biles ishte një repartu shtarak aty, që kishin bërë për këtat internorit e pare, dhe aty dëgjova shumë gjërat rondice, se ne nuk i kemi jetuar, nuk i dinim. Biles neve këtu nuk dinim sa e varfër ishte popullin atë kohë. Shkoje në për kooperativa, shikoje fshatarët e shkret tërë ditën punonin dhe ka që kosë 20 ujë. Ne dinim se gjithë bëllëk. Biles kur kam vajtur në TPLN në 74, në erdhëm për erë të parë banane këtu. Dhe unë se dija që do ike dhe kisha marrë një 2 kile banane. Dhe i mora me vete, se unë ngritë gjithë plashka dhe kur vajta aty, pa në fëmit që pranin, qaran këto, mblideshin gjithë, shikonin, qaran këto.
Se nuk i njifte njeri në 73 që kjerdhën bananet për e të parë në Shqipëri. Ishe e martuar në ato kohë, kishe fmi? Po, kishe 2 fmi, i ka me një fmi 8 muesh e 3 vjeç e gjysëm. I mora po, me vete. Po bashkëshortin? Më la me njerë. Kërkoj divorcin me njerë. Mershma. A kështu ishte si jeta në atë kohë? Nuk e kisha mendjen të divorcit, se sa e kisha mendjen të fëmijët. Se të dy fëmijët, gjatë kohës që ikëm, u nisa këtë në orën 11:30 të drekës sa më ngarkova plaçkën vetëm fare, dhe shoferi ishte i ri dhe nuk e dinte rrugën e Ballshit, i bie nga Berati. Kam shkuar, kemi shkuar deri në Këlqyr, aty ishte një posoblok, ka i tham për te pelen, kthe unë i mrapsh, do merë një urën, do ashu, kam rritur në 12 natës, dhe në 12 natës e kam shkarkuar plaçkën të gjithë vetëm. Fëmit i zuri frika, se na dolën dhe uqë rrugës, nuk kisha shtu, unë ngrita i pambi kamion, mora një kështu qëllum të vjetër që i mbulova dhe unë kam vajtur në 27 djetor, në 5 janari kam shtruar të dyja gocat në spital me bronkopleumoni. Sa vjeç ishin atë kohë që ndodhi kjo? 25, nuk i kisha bërë 26. 25 vjeçë. Të ndërpresësh ëndrat e tua në moshën më kulminante, në moshën më të re. Të shkatrohet një familje, jo vetëm një familje. Por përpjekje nuk pati si thua fare nga bashkëshortë yt për të qëndruar bashk? Jo, as bëj fjalë. Atë ditë që kam ikur, unë kam ikur 217 familje nga Tirana. Fëmijët e tyre. Çfarë ndodhi pastaj me bashkëshortin tënd pasi u divorcua nga ty? Hiç, e ndajava për motive politike. Po ai çfarë bëri? Ndërtoi një familje tjetër, një tjetër? Po, ka ndërtuar familjen tjetër edhe i ka fëmit barës me niprit, moshatar me niprit. Po fëmit më pas i takonte? Në fillim aty në Tepelen nuk ka ardhur asnjëherë, vetëm një herë që u smur vajza shumë rënd që i bën telegram doktorët, edhe unë i thash lajmërojeni tjetin se unë isa nga parimi, ja larkë qovë diqë fëmija, do më thot t'i lekët e fëmive i merje pensionin dhe nuk më lajmëron për fëmin që është smur, dhe unë për qenë korekte, e lajmërojnë doktorët dhe vjen një natë e merë urgentisht, e shpje në Elbasan, se ande i kishe prindrit nga Elbasani, vetërin të në Tiran dhe të shpja që kemi lindur dy fëmi. Sa vite që ndrove në Tepelen? Apo derisa 16, derisa u hap, në të njëshin, po, fillova e para fare, në erdi një nga fundi shkurtit, janar, jo në janar, erdi një letër nga larë, edhe thot që do këtheni për sëri atje ku kini qënë. Vi këtu, shkojnë në kino studio, më pretë Todor Laqo, edhe më thotë, Sonja thotë, nuk e përdvajtu në Tepelen të dorëzosh materialet, dorisht se po ikin shumë edhe të zësh pozicionin tënë. Filova operatore nuk ishte vënd, filova përgjese repartit fotograf në kino studio, që meresh me katalogu në filmave, për shumë me kino provat, kur bënin që i fotografonim, bënim albume, do me thënë momente nga gjirimet, se qdo film kishë albumin e vetë fotografik. Kështu që një 3 vjetë u mora me atë, pastaj filmi Vizat i Morngeli pa operator, më thire në urgent, Sonja do fillosh të filmi Vizat i Mor. Pastaj rifillove një jetë, si qdo dojë ta kishë, apo jo, në profesionin tënë. Me gjithatë, ishte diçka monotone, unë doja diçka dinamike, se nga që isha akoma vitale në këtë, dhe doja po kronika që nga 75 a iku nga kino studio e mori televizori. Kronikën, kështu që ngellëm vetëm filmat dokumentar, edhe kur erdha unë shumë pak filmat dokumentar,
Pasi u hap demokracia vëndi, do me thënë, po themi që ke qenë akoma ere, nuk mendove të martohesh e sërisht, të kryoje një lidhje të re, martesore? Jo. Sa? Nuk ndoshta edhe vajzat ishin në rritje, si do e prisnin, si do ashtu, ko nuk ishe që të njifje se që të marrësh një njeri edhe duhet të njohësh. Më përpara unë tre erë dola me tim shoqer, në katër të trashëgohet, po prit më se njof akoma, jo. Ka marrë funda e punë. Kështu edhe kjo... Vetë profesioni ishte... Më pas fëmijët u lidhen me të atin në vitet e demokracisë? U lidhen, po shumë pak. Baballarët janë më të ftohtë në marrëdhënie me fëmijët. Është edhe ai problemi pensionit. Që duan mos... nuk e ka paguar. Kur erdha këtu nuk e pagoj. Me luftë. Me luftë u hapën gjyqe, pastaj tash lëre i tash vajzave mjaft. Vajza vazhdonte gjimnazin, punonte unë në kinostudio. Vajza e madhe u martua shumë e vogël, 18 vjeç u bë mami. Unë kam nipçen tash 35 vjeç. Kur dal me të si këtu si në Itali, u hapë thënë mua. Nipçe po nipçe, i themu. Po vajza, pse u martua aq vogël? Po se e mori i ati nga që i vdiqe jëmë ati edhe i tha vajzës që do visht jetosh me mua se kam nevoj. Se në lëjti shumë gjata i pa u martu, në lëjti gati një 13 vjetë, mes 13 vjetëve u martu. Shu që vajzën e mori pare se të martoj, vajzë Angelia i u martu dilte me të shoqen. Shikoni jetën e tyre dhe vajzë Angeli si vetëm. Njerëzit... Si e mori vajzën? Nuk e kuptova. Vajzën? Vajzën në vitë, në klasën e 8, e meri jati se i vdese jëma dhe ma kërkon. I ati vetë biologjik? Po. Dhe e kërkoj që të jetonte në një shtëpi, dhe vajzat ishte të jetonte me të dhe jo me ju. Po, ishte pamartuar i jati. A, ishte i pamartuar. Ishte i pamartuar, në të 13 vjetë pa u martuar, për sa ju martuar, në basë 13 vjetëve. A, kuptoj. Më kuptoj? Dhe pasi u martua, do me thëmë, po vajza u largua nga ju dhe vajti për tjetuar me tjatin? Po, erdi për tjatin duke me nduar që shkollën këtu mund t'i dali e larta. Për të ndimuar, ndoshta. Për të ndimuar dhe duke qënë të dy ishin si baba e bi, po edhe si shoke. Po, e kuptoj. Se ishim të rinjë. Unë isha 22, a isha 25 vjeqë u bëbëbë. Po. Shë që... U rritën shpejt gocat, rritën më shpejt nga qunët. Qëfar profesioni kishte bashkëshorti? A ishte piktor, piktor. Piktor? Piktor ishte pedagog një institut arteve, pasa e shpunë në Migjeni, në byron e projektimit, kur ndodhen këto. Po më pas, nuk e keni diskutuar ndo njëherë historinë tuaj, do me thënë, dhe gjitha të tragedi që ndodhi? Jo. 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 Ishte jeta ime. Dhe ti që i thua ka që ftot këto gjëra? Po, dëgjo... Nuk i dido, me thonë, unë jam shumë emocionuar kërë fletë. Dëgjo, zëmër, është një gjë, njeri unë duhet të duesh në momentet më të vështire. Kur në momentet më të vështire, nuk të ndodhet pranë, shoku jetës, së shekot. Unë nuk arroj, kërë fëmija ishte 8 muajsh, dhe kur qante, ba. U rritën, futeshin po shtavolinës, qanin. Po qarë bëni më mamë, qa keni po, edhe në nga ty lotë kemi parë. Njeta të vjenë, do të marrë si të vizëmër. Duhet jesh e fort në qdo moment, të përbalosh qdo gjë. Pasojat e divorceve janë të fëmijë. Nuk janë të qifti. Qifti nuk e ke asgjë burin, asgjak, asgjë. Fëmija është aji që të lidhë. Kështu që... Po ju qëfar punonit gjatë kohës që ishit në Tepelen? Unë në filli, mua më caktuan si fotografe, se shu që e orientimi nga lartë. Nga që unë kam punuar me udhëqen, gjithmonë dhe më njiftin. Dhe orientimi ishte që... të ri fotografe.
unë nuk doja se kisha punën me normë. Dhe duhet të bëja, do me thënë, të nxirja unë 50 veta në ditë, që të rjetë merja një rogë bas 4.000 lekëshe. Duke qenë tre fotografë. Edhe kur dilni, do me thënë që afronim, kujtohet njerë, shkoja te konvikti i vajzave, të fshatrave që ishin te Pelen. I bëja një qik me të kuq, i reguloja këshu. Oh, kemi një dhurat. Faleminderit. Në këtë moment prekës, do donim që tash tensiononim situatën me këtë tufën e luleve, sa e kujdesme që je për mikrofonin. Dhe sincerisht, unë do doja shumë që jeta jote të ishte shumë e bukur jo, dhe e lumtur tani. E bukur është tani. Dhe mos pafshkur, do me thënë, situata të vështira në jetë. Unë më vjen kejtë e shi se shof shumë divorcen që po ndodhin. Dhe nuk ka emancipim as të mashkullit as të femrës. Mm-hmm. Për këtë vjen kejtë. Zien, shajn, fyen, bëjnë në sytë fëmive. Edhe kur ndash, me mirë kuptim çdo gjë, mendoj që ke një fëmi, në qoftë sa i fëmi do rritet kështu, shkojnë njerëzit e tjatit i shajnë nënën, shkojnë njerëzit e nënës i shajnë tjatit. Mm-hmm. Edhe kërkojmë ne pasaj edukim të brezit. E vërtet. Kështu që jemi në shumë, unë jam sjellë, do me thënë kam pirë kafe me të me gruën e ti, i kënë njerë jashtë shtetit, ata i kam bajtur fëmin 10 ditë në shtëpi. Që s'më lidhë asgjë. Se, fëmi, qarë faj ka fëmi? Gjithmonë në ditë të vështira, ne, gjithmonë kemi nga një mikesh në të cilin ndajmë momente tona, biseda tona po, të përditshme. Ju, keni ndo një mikesh të ndenë? Kam, po jo, kam më tepër, mikesha kam shumë. Shumë, po. Mm-hmm. Por bëj mua betet përgjithshëm për një film, për në një roman, për në një... Unë nga që i kam përbaluar jetën më të vëshirë vetëm të shimë duket dhe këtë them, erdha atje ku isha dhe jam krenare me kokën lartë. Mm-hmm. Ne kemi një mesazh për ju. Regjia besedet a shfaqe. Për shëndetje, dashur Sonja, gëzohem shumë që po të shikoj këtu në ekranin e televizionit shqiptar. Unë dua të përshëndes të gjithë familjen Mamaqi, duke qenë që kam një njohje shumë të hershme që në rinin time. Me zy shpresën, mamane e Sonjës dhe medajen e Sonjës, Bekim Gaçen, ruaj për ju të gjithë respekt dhe vlerësim dhe mirënjohje shumë të madhe. Sonje dashur, ti je një grua shumë e guximshme. Unë do të uroja të kishe shëndet dhe të jetoje bukur i jetën bashkë me të dashurit e zemrës tënde. Një surprizë bukur nga Suzana Turku. Turku. E kemi patur dhe të ftuar në studio, por... është e mrekullueshme. Sa vitale, sa e fuqishme. Zana, është e jashtëzakonshme. Të pëlqeu, besoj, mesazhi. Faleminderit shumë. Është brezi jon një brez shumë i fortë. Shumë i fortë. Tashi janë më delikate. Dhe janë më delikate se i kanë përkëdhelur më shumë se sa duhet. Mm-hmm. Un jam rritur në blok, po vinte fundi, ne kishim dhe punëtore në shtëpi atëre. Dhe të dielave, kur ajo nuk ishe, mamaja thoshe, këtë javë ke ti dy katëshe shtëpinë. Do ta pasroj që shkime të... Tashi ju thua, ama lëre, se bëj pastaj. A, se bëj pastaj dhe ngele, do detyruesh, do ngrjet nëna ta bëj. Besoj në momentin tënd të vështirë, mikeshat nuk besoj se i kishe jo, prezente, apo jo. Jo, po kur u riktheve në Tiranë, i rigjet edhe njëherë mikeshat e tua miqt? Më e forta se nga apo që... Apo patë edhe zhgënjime? O zhgënjime patë që në fillim kur ika. Aha. Që kur ika, shokët më të afër që kisha,
sa morën vesh që ka ndodhur këtë në kino studio, më shikonin dronin rrugën. Vinin në tepelen Sonja dhe iknin me vrap. Por kishe dhe nga ta pasaj që unë nuk i aroj kur, Albert Veria, Eva Plumbi, një Vasilaq, nuk më kujtohet mbi emri, që vinin me estradën ose me teatrin e Vlorës, dhe vinin Kastile më takonin atë. Pasaj u lidhe aty edhe me këta poetët, Qazim Shemen, Petrit Rukën, pa ardhur Petritin Tiranë se ishe mësus atje, dhe vinin që merrnin në një film ose ashtu dhe rria me orë të tëra duke për mua pete për kinematografin, për filmin ashtu. Po fillimi që shumë i vështirë, nuk të flisë asnjë. Fillim nuk të flisë asnjë. Ose po të shkoja që ja u lësh përgjysëm në konvikt dhe i lyajnë qik ato goca që i bëja fotografi. E kishe marrë vesh drejtoresh e konviktit, i tha do ju preja shkoj nga shkolla po e prut më këtu fotografe. Aha. Do me thënë të iqë të përjashtuan edhe nga shoqëria. Nga shoqëria, po, në mbledhje, mblidhesh komunalja e Tepelenës e me Maliaj të thrisin aty në mbledhje dhe të ngrinin. Ajde, se ke ardhur, kush ka thirur, e di kush ja? Po dridhe kjo dhe ikja me kokën ullur, qaja jash. S'kishe, do me thënë, nuk ishe orientimi ka që ashpër, por ishin njerëzit që e bëni. Sonja, historia jote vërtet na preku pa mas. Një histori faktikisht në brezim, në të vërtet nuk i imaginon që do të mund të jetoj një jetë të tjilë. Dhe ndoshta prandaj ne jemi gjithë kureshtje, kur dëgjojmë histori të tila, në ndonjëherë na duken si të pamundura, por që në të vërtet kanë ekzistuar histori të tila. Dhe pikërisht nga gjithë kjo dramë, le ta quajmë kështu, gruaja gjen ato forcën e vetë për t'ja dalë dhe për të përballuar jetën, sepse mënyrën se si e shpjegove gjithë historinë tënde, ishte aq e ftohtë, duket sikur s'të bën më asgjë për shtypje sot. Është vërtet. Pra, sikur nuk të prek më asgjë në këtë jetë. Jo, edhe kreta shupë, kur me ndonë rinë në njerë në vetëmin tënde, dhe mjafton një shkëndije vogël, fillon e kujton tërë atë dhe bje vetë pasaj në pesimizëm. Por, ngrihem shumë shpejt. Ngrihesh. Pa tjetër, sepse duke që je një gruar super e fort. Ngrihem dhe shumë entuziaste për jetën, kjo më pëlqen të kjo. Po. Jeta është e bukur në mënyrë se si e tregove historinë, rikthimin tënd në ëndrat e tua, aty ku e kishe lënë gjithçka dhe patjetër tek miq që ke rigjetur, pa diskutim tregon forcën tënde si grua. Falenderoj shumë pafund që rrëfeve të gjithë historinë tënde këtu dhe që ishe prezente tek pasditja ime. Faleminderit edhe një herë gëzuar dhe gruaja është forcë e madhe, është shqiponja e familjes. E vërtet, e vërtet. Se mos janë krahët e saj ta mbledhin familjen. Faleminderit shumë gëzuar dhe juve. Miqtë të dashur, do të kemi publicitet dhe do të kalojmë më pas në pjesën tjetër të programit. Do të qëndrojmë sërish në tek tematika e grave shqiptare. Në fakt, sot është një ditë ku duhet protestuar, duhet festuar, sfidat e gruas në shoqëri. Të gjitha këto do të diskutojmë me të ftuarat që do të kemi këtu në panel.